e martë, nuk është si ditët e tjera e asë si vitet e tjera për Sali Berishën. Çdo vit tjetër, 15 tetori e ka gjetur Berishën në selinë e Partisë Demokratike, mes shumë urimesh e lulesh blu për ditën e lindjes së tij. Por këtë 80 vjetor e kaloi në izolimin në shtëpi, ku ai qëndron prej fundit të dhjetorit të vitit të shkuar. Megjithatë, kjo nuk ia humbi entuziazmin e festës. Prej mëngjesit, ai shpërndau një foto në liri, gjatë një ngjitje emali për mbështetësit e tij virtual. Para meje një pamje kaq mahnitse që kur nuk e kisha ndërruar, thot Berisha, duke ju referuar motivit për betejën më të rëndësishme që ka përpara. Un zgjodha si momentin më kryesor të ditëlinjes sime, 80 vjetorit, komunikimin me miqtë e mi në rrjetet sociale. Atyre u dha mundësinë t'i bëjmë pyetje të ndryshme, por në fillim u rikthye edhe një herë tek dita e tij. Se mbështetja juaj ka qenë frymëzimi më i madh për mua. Ka qenë motivimi më i fuqishëm. Por festa pati dhe momentet e saj të reflektimit. Nëse do të mund ta kthente kohën pas, dy gjëra do t'i bënte ndryshe. Nëse do kthesha në kohë, ligji 7501 nuk do ishte ky çështë. Një. Nëse do kthesha në kohë, piramidat nuk do ndodhin kurrë. Majat e malit në vend të tij ngjiti aleati më i ngushtë Ilir Meta. Në lartësinë ku ndodhet e përshëndes edhe unë me këtë foto time nga maja e Dobërdolit, bashkë me urimin. Malet tona më të larta, shkruan Meta pas një telefonate urimi që ka zhvilluar me Berishën. Lule disa ngjyrshe, megjithatë, nuk i pengoi kusht të mbërrinin deri në 4-8 në këtë përvjetor që Berisha fik 80 qirinj mbi tortën e ditëlindjes së tij. Dhe këto e pamet që live që vinë nga rruga e shpresës e këthyre në këto momente në rrugën e festës, ku populli opozitar po feston ditëlindjen e Sali Berishës, i cili sot ka mbushur 80 vjeç, dhe i urojmë sigurisht gëzuar ditëlindjen dhe shëndet në jetën e tij. Gjithsesi, nuk mund të shmangemi dhe të bëjmë besoj edhe vetë, zoti Berisha na ftoi sot në mënyrë të indirekte dhe ne e kapëm ftesën, që të analizojmë edhe në këto pak minuta temi jetën e këtij personazhi, këtij personaliteti politik dhe publik, i cili ka përcaktuar deri më sot, kuptohet, pasi Rama është konkurrent fort me të për t'ia marrë edhe këtë dekorat, këto dekada të tranzicionit shqiptar. Tranzicion shqiptar i cili është pasqyrë e asaj që ju shikoni aty e folklorit, entuziazmi i Sali Berisha ka arritur ngjall edhe në një nga zonat më moderne të kryeqytetit. Është një kontrast, është një bashkëtesë, është diçka që është diçka që kërcet, diçka që në fakt është e natyrshme. Me mua është bashkuar edhe Frok Çubi, më mbrëma Frok. Më mbrëma. Sigurisht janë është një vit i rëndësishëm për Sali Berishën, që shënohet temi nga shifrat biologjike, patjetër që janë shifra rrumbulluese ose 80. Por një përvjetor cilin dhe spaku nuk ja kurseu sot duke nxjerrë një ftimë zyrtare se dosin e tij ku ai është i pandehur për korrupsion, tashmë 300 e ca fashiku i ka çuar në qytet dhe pritet kështu të nisë ai që mund të jetë padyshim mega procesi i drejtësisë së re, e cila presupozohet temi të gjykoj temi korrupsionin e supozuar apo që ne e perceptuar tillë nga opinioni gjerë publik për dekadash.
në qeverisë të Shqipërisë. E duhet prezumuar pa fajësie dhe një vendim gjykatë. Si prezumuar të korupcione, për këtë tash, pra një korupcioni perceptuar, i prezumuar, ne nuk e dim, ato do ta vendosë gjykata dhe sigurisht do respektojmë vendimet e gjykatave na pëlqen apo si pëlqen dikujt tjetër apo jo. Megjithatë, mund thuaj që Sali Berisha është personazhi që ka dominuar dhe ka përcaktuar tranzicionin shqiptar spakun 2 dekadat. Dhe vazhdon ta përcaktojnë. Vazhdon ta përcaktojnë. Tash vazhdon, unë tash Rama është në konkurrencë për t'ia marrë këtë dekorat, nëse realizohet 2030. Jo, kur them vazhdon ta përcaktojnë në sensin që paktën siç e shoh unë, opozita nuk është aq frymëzuese për elektoratin, për njerëzit që sepse Rama në një farë mënyrë ka 13 vite në pushtet dhe duhet ishte konsumuar me të gjitha ligjet e politikës. Por mungon alternativa. Dhe kjo e bën nivelin e konsumimit relativ. Dhe me Metën, në opinionin tim personal, a titullë personale, nuk është se frymëzojnë për të ndryshuar, për të bërë rotacionin. Kështu që duhet pa tjetër, Berisha u rikthyen në pushtet në përmjet kopin që ofte e mbani mund. Gjeti një skem e cila funksionoj. Jo, nuk ka që kërkoj djesë për piramidat. Po, pa, ishte por edhe së pati një mea kulpa, për 7501-in, për marrë, Kur kërkon ndjes Berisha ka strategji, por nuk besoj që është Berisha sot 80 vjeç, edhe unë bashkohem me gjithë ata që urojnë, po të frymëzoj tash. Nuk besoj që frymëzon. Unë shoh në perspektivë brenda Partisë Demokratike, shoh individ të ri të cilët mund të bëhen nesër drejtuesi. Nuk do isha dakord që të bëhet nga familja drejtuesi i radhës. Siç edhe po përflitet, edhe të paktën edhe në publik, po projektohet e bia në një farë mënyre, zonja Argita, po projektohet si lider i kësaj partie. Unë do isha, për shembull, zoti Saljani, apo dikush tjetër, që nuk është, mund të kam shumë kritika për zoti Saljani. Zoti Saljani, në bazë ligjit, nuk merret dot pjesë fare në politikë, të spaku një 8 vjet. Sigurisht, në qofë se ndryshojnë raportet, zoti Saljani apo dikush tjetër, zoti Qikmarkaj. Më thonë, po marë një individ politikan të ri, i cili nuk është i komplikuar me këto vitet, ju thatë ka dominuar, më thashtë vazhdon të dominuar. Jo, vazhdon, Rama është në konkurencë. Rama po e konkuron që tjetë aji ndosht të dominus. Po derim sot pa tjetër, për mirë për keqë, kërë jemë rësë Pak të unë e shofë. Po, jo, unë jam dakord me rëpa. Tani i bjeq që mund t'jem Arturi, se kisha për të folurun foli Arturi. Arturi, si kam mendimet e tua? Fare. Në regu. Nuk pajtohem fare me atë që thua, sepse ti po pëngjall të vdekurit. Dhe kemi të bëjmë me... Shko, kemi të bëjmë me një përvjetor që diqëm interesant për arsye se evokohen në gjarje të jetës ti, ose a i bërit edhe të vjetë, le të jetë edhe të vjetë tjera. Problemi e se kemi arritur në një pikë ku janë të lumtur të gjithë. Janë të lumtur dhe ata që janë